Aksidenti tragjik në Bulqiz me tre viktima ndodhi për shkak të shpejtësisë dhe mungesës së sinjalistikës. Banorët kërkojnë ndërtimin e një nënkalimi. Kryeministri Rama vjon analizën dy ditore të qeverisë për punët e bëra një vit më parë, premton në tre stadiume të reja dhe një tjetër ndihmë për pensionistët. Ambasadori amerikane në Tiranë, Yuri Kim, takohet me drejtuesin e ri të prokurorisë së posaçme Altin Dumani, biseda me fokus në luftën antikorrupsion. Gripi dhe virozat e stinës mbushin plot të qendrat shëndetësore dhe sanatoriumin, pjesa më e madhe e pacienteve janë mbi 60 vjeç. Në atë një kurth. Përshëndetje të gjithëve dhe jemi së bashku me lajmet qendrore këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Shohim tani me radhë zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Shpejtësia e lartë si dhe mungesa e ndriçimit dhe sinjalistikës shkaktuan aksidentin tragjik me tre viktima pranë Bulqizës dje në mbrëmje. Banorët kërkojnë në ndërtimin e një nënkalimi pasi ky aks që ndërpritet nga rrugët e fshatrave është kthyer në një burim të vërtet aksidentesh. Katërt plagosurit e aksidentit tragjik mbrëmjen e të mërkurës, ku humbon jetën tre antarët e familjes Sistrefi, vijojnë të marrin mjekim në spital. Dy vëllezrit, Mërgim dhe Edison Lazri, ndodhen në qendrën e traumës për trajtim më të specializuar, pasi kanë fraktura të shumta në trup. Ndërsa në Peshkopi po trajtohet kunata e viktimave, Firuze Istrefi dhe e afërmja e tyre Kadrije Markeçi. Shkak për aksidentin tragjik u humbën jetën vëllezrit Murat dhe Kujtim Istrefi, si dhe bashortja e këtij fundit, Lulzime Istrefi, dyshohet t'jetë bërë shpejtësia dhe mungesa e ndriçimit në rrugë. Ky është vendi ku një natë më parë u shënua një tragjedi, ku tre pjesëtarë të familjes Istrefi humbën jetën si pasojë e përplasjes së dy automjeteve. Mjeti i tyre i cili po dilte nga Gjorica, nga fshati Gjoricë, për të lëvizur në drejtim të Bulqizës, u përplas nga një tjetër mjet i cili vinte nga Maqellara. Siç duket nga shenjat e lëna në asfalt, mjeti që vinte nga Maqellara, duke që ka qenë me një shpejtësi shumë të lartë, e përpasoi e ndau në dysh automjetin që dilte nga fshati Gjoricë, në të cilin ndodheshin 5 persona. Problem për banorët dhe shoferët mbetet mungesa e ndriçimit dhe sinjalistikës. Kjo është shumë problem. U bën 2 aksidente mbrenda 4-5 ditëve. Flasim për rastin konkret. Është pa sinjalistik fare, asnjë lloj ndryshimi, asnjë lloj zgjaje. Mbaro rrugën, bëj sinjalistikën, hape. Ose bllokoje më mirë. Kto janë një mbas tjetër, dy raste tragjike. Kjo rrugë duhet mbyll, nuk është rrugë e arbrit. Kjo është rruga e vdekjes, duhet mbyll. Ktu nuk ka as nënkalim, as që do futet shoferi që të shofe, për shembull 100 metra duhet ketë hapësinë që të futet shoferi të shofën pasqyrë. Kjo s'ka fare, s'ka sen. Kjo duhet mbyll. Për banorët e zonës, kjo nuk është një rrugë normale, por rruga e vdekjes, pasi në një gjatësi jo më shumë se 2 km nga ura e Gjoricës, ku hyn pjesa e rrugës së Arbrit e deri në vendin në të cilin ndodhemi tani, që kur është hapur ky segment, 6 viktima janë shkaktuar si pasojë aksidenteve. Banorët e Gjoricës kërkojnë ndërtimin e një nënkalimi, pasi sipas tyre, ajo është e vetmja mundësi që të shmangen aksidentet. Ndërkohë autoritetet nuk kanë bërë asnjë reagim. Edhe pse kjo pjesë rrugë është në ndërtim e sipër dhe menaxhohet nga një firmë nënkontraktore, të gjitha institucionet përgjegjëse kanë heshtur. Jo zyrtarisht ato thonë se gjithë ky segment e ka sinjalistikën e nevojshme, si horizontale, ashtu edhe ato vertikale, por pamjet tregojnë të kundërtën. Për të dytën ditë, qeveria ka analizuar punën e ministrave gjatë vitit të kaluar dhe prioritetet për këtë vit. Mbledhja është zhvilluar në ambientet e vilës së 30 dhe kryeministri Edi Rama ka zbardhur disa prej çështeve që janë diskutuar. Rama ka premtuar mbështetje financiare për pensionistët në muajin prill, duke shfrytëzuar të ardhurat që do vinë nga prodhuesit e mëdhenj të energjisë. Në lidhje me bujqësinë, shefi i qeverisë ka sqaruar se viti që sapo u mbyll shënoi një rekord të eksporteve bujqësore. Sipas tij, ambicia është që në 2030-ën Shqipëria të jetë kampione e eksporteve në rajon. Për sa i takon arsimit, është vendosur futja e mësimit të gjuhës digjitale që në klasën e parë. Brenda 2 viteve, Shqipëria pritet të ketë 984 laborator smart, ndërsa në raport me sportin, në pranverë do të hapen konkurset për 3 stadiume të reja, në Durrës, në Vlorë
dhe në Korçë, por meqense ky është një vit elektoral, nesër lideri i majorancës do të mbledhë 12 drejtuesit politik të qarqeve. Në fokus do të jetë raportimi në lidhje me betejën e 14 majit dhe përgatitjet përfitore e këtyre zgjedhjeve. Ambasadoria e Shteteve të Bashkuara në Tiranë është të takuar sot me prokurorët e SPAK dhe kreun e ri të këtij institucioni Altin në Dumanin. Juri Kime ka vënë theksin tek nevoja e ndëshkimit të korrupsionit në nivelet më të larta, ndërsa ka përsëritur mbështetjen e Washingtonit për reformën në drejtësi. Për afro një orë, ambasadoria amerikane në Tiranë, Juri Kim, zhvilloi një takim në ambientet e prokurorisë së posaçme antikorrupsion. Ajo bisedoi me prokurorët e këtij institucioni dhe me drejtuesin e ri të SPAK. Kjo është vizita e pare saj që nga zgjedhja e Altin Dumanit, ambasada amerikane ka zbardhur takimin duke nënvizuar se Washingtoni mbetet i vendosur për të mbështetur reformën në drejtësi në Shqipëri. Ambasadoria Juri Kim u takua sot me kreun e ri të SPAK Altin Dumani për ta uruar atë për postin e ri drejtues. Ajo riteksoi se Shtetet e Bashkuara do të vazhdojnë të mbështesin fort zbatimin e reformës në drejtësi. Një kërkes për aspiratat e Shqipërisë për t'u antarësuar në bashkimin Europian. Në njoftimin e selis diplomatike amerikane thuhet se SPAK duhet të ndëshkoj korrupsionin dhe krimin organizuar deri në nivelet më të larta. Për ta çuar përpara jetësimin e faktit që presidenti Biden e ka identifikuar luftën kundër korrupsionit si interes thelbësor të sigurisë kombëtare të Shteteve të Bashkuara, ne do të mbështesim plotësisht prokurorët dhe hetuesit e SPAK-ut, teksa ndërtojnë mbi sukseset e deritanishme dhe intensifikojnë ndjekjen penale të korrupsionit të nivelit të lartë dhe krimit të organizuar në përputhje me ligjin pa frikë apo favore. Askush nuk është mbi ligjin. Ambasadoria e Shteteve të Bashkuara Juri Kim ishte e pranishme edhe kur anëtarët e Këshillit të Lartë të Prokurorisë zgjodhën me 5 vota Altin Dumanin në krye të SPAK. Për të disatën herë, gjykata ka lënë në burg ish ministrin e mjedisit Lefter Koka. Vendimi i sotëm erdhi nga apeli i posaçëm për dosjen e inceneratorit Elbasanit. Më herët, gjykata apelit i mohoi lirinë ish ministrit edhe për djegësin e Thierrit, për të cilin po ashtu ai kishte bërë një kërkesë për zëvendësimin e masës së sigurisë. Ndërkohë, shkalla e parë kësaj gjykate në Nëndor i ka dhënë Lefter Kokës të drejtën për të mjekuar jashtë para burgimit për shkak të problemeve të tij shëndetësore në zemër. Autori kryesor i vrasjes, biznesmenit Edmond Papa, dyshohet se është larguar ilegalisht drejt Greqisë. Hetuesi në Tiranë kanë të dhëna për lidhjet e tij me grupet kriminale në vendin fqinj, grupe që mund ta kenë ndihmuar atë të fshihet pas krimit. Të dhënat në sistemin TIMS tregojnë se ekzekutori i biznesmenit Edmond Papa është ende në Shqipëri. Por hetuesi dyshojnë se 44 vjeçari Andrew Bode, me emrin e mëparshëm Edvin Bode, është larguar ilegalisht drejt Greqisë, ku ai ka lidhje dhe kontakte me bandat kriminale. Hetuesit nuk përjashtojnë mundësinë që Bode, me origjinë nga Berati, të jetë larguar edhe nga shteti grek drejt vendeve të tjera për t'u fshehur pas vrasjes me 9 plumba të Edmond Papës. Andrew Bode për momentin është i shpallur në kërkim nga policia brenda territorit të Shqipërisë, ndërsa pritet që të shpallet në kërkim ndërkombëtar. Ai është person me precedent penal për drogë, por asnjëherë nuk është dënuar nga gjykata. Pas dyshimeve se Bode është arratisur ilegalisht drejt Greqisë, një grup hetuesi udhëtuan drejt vendit fqin për të bashkëpunuar me homologët grek për kapjen e autorit dhe personave të tjerë që mund të kenë lidhje me krimin. Nga ana tjetër është marrë në pyetje efektivi i policisë i pezulluar nga detyra Dilaver Velo, baba i autorit të dy të krimit Albano Velo. Ai ka mohuar të ketë patur DNA për përfshirjen e të birit në aktivitete kriminale apo në vrasjen e Edmond Papës. Megjithatë, Dilaver Velo po hetohet për të verifikuar nëse ai ka shfrytëzuar detyrën për të ndihmuar të birin që të largohej nga Shqipëria fill pas vrasjes. Albano Velo dyshohet se ishte organizatori e ekzekutimit të Edmond Papës. Ai është lënë në burg nga gjykata e Tiranës, ndërkohë që ka mohuar akuzat e ngritura. Por grupi hetimor, pasi ka verifikuar kamerat e sigurisë dhe tabulate telefonike, ka vërtetuar se Velo ka qenë në zonën e selitës ditën e vrasjes, si edhe 2 ditë përpara ngjarjes.
Spitale dhe qendrat shëndetësore janë mbushur me pacientë të gjitha moshave që kërkojnë trajtim për shkak të virozave dhe të gripit. Mjekët thonë se ka shumë pacientë, përgjithsisht mbi 60 vjeç, që paraqisin komplikacione të rënda. Ashtu si që ishte parashikuar, gripi dhe virozat e stinës po mbizotërojnë, duke rritur çdo ditë numrin e të prekurve. Jo vetëm fëmijët, por edhe të moshuarit po vuajnë pasojat. Ne plejt me viroza e mi motet, obi. Motet me viroza e mi. Njerë një kol, njerë një kol tjatër. Keni bërë vaksinën këto vit? Këto vit jo s'kam bërë. Kam bërë vaksinën e gripit, se kjo më dimon më shumë, këte e kam bërë vit për vit. Situata e gripit por ndohet pasi numri të infektuarve jo vetëm që po rritet, por shumica e tyre bëjnë komplikacione si pneumoni dhe vështirësi në frymarrje, ndaj kërkojnë shtrim. Në spitalin Shefqet Ndroqi janë rreth 60 pacientë që paraqiten çdo ditë në sanatorium. Në këtë moment në spitalin ton ka më shumë fluks pacientësh, në urgjenca paraqiten mesatarisht një numër nga 45 deri në 60 pacientë në ditë. Rastet që ne hospitalizojmë në spitalin ton janë rastet cilat bëjnë komplikacione nga gripi, që mund të jenë pneumonit, mund të jenë pleuropneumonit, mund të jenë spoku i riakutizuar me infekcion dytësor për shkak të gripit ose një viroze që ka kaluar, azmat e acaruara me infekcion dytësor, bronkektazit të cilat mund t'jen acaruar pikërisht nga gripi, dhe bronkite purulente dhe problematikat të tjera. Viruset gripale nuk po kursejnë asnjë mosh, por në qendrat shëndetësore dominon mosha mbi 60 vjeç, të cilët kanë edhe sëmundje të tjera. Më të shpesh që paraqiten tek mjeku janë pacientët me sëmundje kronike, po them ata që janë mbi 60 vjeç apo dhe mosha më të mëdhaja, por kemi rast edhe pacientët me grup mosha të ndryshme. Mjekët bëjnë apel për vaksinim, veçanërisht për grupet e riskut, pasi kurba e të prekurve mendohet të arrijë pikun në fund të muajit janar dhe fillim të muajit shkurt. Një 43 vjeçar është proceduar penalisht nga policia e Durrësit pasi hodhi në detë mbetje betoni. Gjon Ndoj nga fshati Katundi i Ri u vunë në akuzë për veprën penale të ndotjes ujrave. Ai u identifikua nga policia pasi qytetarët e filmuan në lagjen 13 të qytetit të Bregdetar, teksa kaloi me një mjet të tonazhit të rënd dhe më pas i shkarkoi mbetjet në detë sikundër duke edhe në këto pamje. 43 vjeçari kishte furnizuar fillimisht me beton firmën që po kryen punimet në shëditoren e re të plazhit dhe më pas mbetjet i hodhi në detë. Një fabrikës fungjeri është djegur mëngjesin e sotëm në Elbasan. Në zjarri shkaktoi dëme të shumta materiale, po ashtu edhe ndotje të lartë në ajër. Një zjarri për masave të mëdha ra mëngjesin e kësaj të enteje në një fabrikë sfungjeri në Elbasan. Flakët u përhapën me shpejtësi në të gjithë godinën brenda pak minutave, duke e shkrumbuar atë pothuajse plotësisht. Ngjarja ndodhi në afërsi të fshatit Katundi i Ri, por krahas dëmeve të shumta materiale u shkaktua edhe ndotje e madhe mjedisore, kjo pasi e gjithë zona u përfshi nga re të zeza tymë. Forcat zjarrfikse e patën të pamundur neutralizimin e flakëve për shkak të materialeve plastike që ndodheshin në fabrik. Kemi ardhe 5 auto mjetë zjarrfikës, mjetët u kthyn u mbushën për zdyti me ujë. Pasi si që shihni zjarri që mjaft i fuqishëm, qetësim ishte godina në krahu i majtë i objektit, një gabinë elektrike dhe një shtëpi mbrapa kësaj që bëp të mundur freskimin e tyre për mos përhapin e zjarrit në këto objekte. Nga zjarri, fatmirësisht nuk pati persona të lënduar, pasi të gjithë punonjësit arritën të dilnin me shpejtësi jashtë. Shkak për zjarrin dyshohet se u bë një defekt në sistemin elektrik të biznesit. Prej 2 ditësh 150 punonjësje të një fasonerie në qytetin e Bilishtit ndodhen në protest. Shkak për këtë është bërë ulja e pagave nën kufirin e minimales, si dhe largimi nga puna i kryetares së sindikatës së fasonerisë. Protestuesit thanë se nuk do të rikthehen në punë deri në plotësimin e kërkesave të tyre. Nga ana tjetër, inspektorati i punës ka pezulluar përkohësisht aktivitetin e këtij subjekti deri në sqarimin e plotë të rrethanave që kanë nxitur punonjësit të dalin në këtë protest.
Rruga pranë Ministrisë Arsimit është shndërruar në një pedonale, kryebashkiaku Velia i tha se gjatë këtij viti do të ketë më shumë investime në infrastrukturë. Një tjetër rrugë pedonale i ushtuar Tiranës. Hapësira e re çlodhëse dhe rekreative ndodhet mes rrugëve Konturani dhe Mihal Duri, ose siç njihet ndryshe zona pas Ministrisë Arsimit. Sipas kryebashkiakut Erjon Veliaj, ky investim do të rrisë vlerën e gjithë zonës. Sot de fakt morëm notën 10 sepse gjithë anëtarët e komunitetit, duke filluar nga vëllezit Sukaj të Hemingway që e propozuan fillimisht fare bllokimin e rrugës vetë përkëmësor që lagjet kishte një shititore, edhe pse është mund zemër Tiranës në dy akset më të rënduara të Tiranës, që është rruga Durrësit dhe rruga Kavajës, sot ka dalë një histori suksesi. Kështu që ashtu siç ka dalë pazari i ri, siç ka dalë Kalaja, Veliaj dha edhe një përgjigje për debatin lidhur me emërtimet e rrugëve në kryeqytet. Një debat për mendimin tim protofashist, kur ti thua të heqim emrin e Mihal Durit, të heqim emrin e Asim Vokshit të Avni Rustemit, është vërtet protofashizëm. E di që bëhet në prag fushatës për 5 vota këtu dhe 5 vota atje, nëse ka mbetur akoma admirues të fashizmit në Shqipëri, po nuk i shkon kësaj gjeneratës son. Kryebashkia kushtoi se fokusi i bashkisë për vitin 2023 është për të shtuar të tjera zona të tilla në Tiranë dhe për të përmirësuar infrastrukturën rrugore. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet tona qendrore. Faleminderit dhe me lutja kofshën.